Mirë, pra, para sa mi fillu mi lezu pyetjet prej internetit, nëse ka, kemi, po qysh e dini, kemi fillu mi ju këndërbëgjish disa akuzave, që disa njerëz i kanë thonë në adres të Shejk Albanit, Allah më shëroft, po qysh kemi thonë një akuzat trajshme dhe të pavërteta, dhe në radhë është akuza ku thonë që Shejk Albani nuk ka pas dije në usul, po qëllimi është në usul i fikë, në bazat e fikut. Edhe ky pretendim, cilin e kanë thonë disa, pra thamë është pretendim i rrejshëm, për arsye se nuk kanë prova, nuk kanë dëshmi për këto. Dhe realiteti i librave të Shejk Albanit të tregon të kundërtën. Pra çdo kush i cili kthehet librave të Shejk Albanit, e sidomos pra librave që flas që janë silsila, pra që flasin për hadithet e sakta dhe të adopta, e shah se vërtet Shejku ka pas një dije të madhe rreth bazave të fikut. Madje që është e njohur prej biografisë së shehut, Allah më shëroft, është se shehu çdo javë i ka mbajt dy derse. Edhe në ato derse kanë prezantuar nxënësit e dijes, madje kanë prezantuar edhe profesorë të universiteteve. Po njerëz me dije të mëdha. Dhe një prej librave që Shejk Albani ka shpjeguar gjatë këtyre derseve, po gjatë këtyre nejave, mexhliseve akademike, është edhe libra rreth usulul pra kitab usulul fiqh, libra për usulin e fikut, pra bazat e fikut të dietarit një orë Abdul Wahab Khallaf, çka është një dietar të shekullit të kaluar. Prandaj pra kjo akuzë që i bëhet Shejk Albanit, pra që thonë se ai nuk ka pas dije në bazat e fikut, nuk është specifike vetëm për Shejk Albanin. Jo, që shkemi thonë edhe herat e kaluara, kësaj lloj akuza gjithmonë me to janë akuzuar dietarët e hadithit, edhe para Shejk Albanit. Po këto akuza janë hedhë edhe në adresë të dietarëve të mëhershëm të hadithit. Mirë, po këta që bojnë kësaj akuza, atëherë është më rëndësi me ja tërheqë vërtetën për disa çështje, që ata me kuptu gabimin e tyre. E para është se suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është ajo që na tregon për Kur'anin. Po siç ka thënë Imam Ahmed Allahu mëshiroft në librin e tij që ka titullu e sunne. Pra çdo dispozitë që është Kur'an për të na tregon suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ose e sqaron ato. Pra e sqaron qëllimin, çka është qëllimi me atë gjykim ose me atë dispozitë që u përmen Kur'an. Pra përmes sunetit ne arrim me kuptu, me njoft edhe me ditë qëllimin e ajeteve që Allah subhanahu taala i ka zbritur në Kur'an. Kjo është pika e parë. Pika e dytë është dija e bazave të fikut është e bazuar mi kuptimet edhe domethënjet e Kur'anit, madhështorë dhe sunetit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke u bazuar në gjuhën arabe, po gjithashtu duke i kushtuar rëndësi edhe kohës në të cilin kanë zbrit këto ligje, ose janë ligjësu këto dispozita. Po duke u bazuar, se duke i kushtuar rëndësi edhe zakonit apo kohës në cilën kanë zbrit këto ligje ose janë ligjësu këto dispozita. Po do të patjetër me pas njohuri edhe rreth rrethanave në cilat kanë zbrit ose janë ligjësu këto dispozita. E kjo çështje pra ju besohet edhe ju dorëzohet plotësisht sahabeve, shokëve të pejgamberit, nga sa ata kanë qenë prezant kur kanë zbrit këto ajete edhe këto ligje këto dispozita. Pas kush nuk mundet me nda këtë çështje me sahabët. Po me pas njohëri dhe dije rreth pra këtyre rrethanave ose kohës ose zakonit kur kanë zbrit këto ligje ose kur një ligjësu këto vendime apo këto dispozita. Pas kush nuk punet me pas detyri dhe njohëri rreth saj përveç sahabeve. Prandaj nuk ka mundësi me arrit me ditë këto me ditë këto gjëra përveç se përmes rrugës sahabeve. Nëse kemi kuptuar këto saktë dhe si duhet, atëherë dim që ehlul hadithi, pra dietarët e hadithit janë njerëz më të lumtur me këtë dituri edhe do thot me këtë njohuri. Ka se askush përveç tyre nuk ka dije më të madhe rreth fjalëve, sunetit pejgamberit sa veprave të tina ose mirëtimeve të tina, se sa dietarët e sunetit, pa dietarët e hadithit. Gjithashtu askush përveç tyre nuk ka dituri, po nuk din më mirë për ta se sa po nuk din më shumë se ta se ta për sahabët, për shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe për fjalët e tyre, do hani interpretimin që ja ka bën Kur'anit dhe Sunetit e kështu me radhë. Kush din kush ka dituri dhe njohuri më shumë se sa dietarët e hadithit rreth
shokët pejgamberit sonë. Pra ndaj realisht për e kuptojnë që djetarët e hadithet në realitet janë djetarët e usulit, pa djetarët e bazave të fikut. Dhe prej menhegjit tynë ose metodologjisë tynë është që pra tekstet e Koranit të sunetit mi bo baza, bi cilat pastaj ata ndërtojnë. A nuk është edhe kjo, domthonë ai qëllimi apo synimi ndër të cilët pra kanë punuar dhe janë përpjekur dhe në munduar dhe dietarët e usul, pa usulit pra bazave të fikut. Këtë qëllim e kanë pasur edhe ata. Po me arrit me kuptu, pra Kur'anin ose Sunetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam qysh tham, në bazë të rrethanave kur kanë zbritur ose kur kanë lëshuar këto ligje e kështu me radhë. Prandaj pra pe kësaj e kuptojnë se dietarët e hadithit, pra që kanë vetë dietarët e usulit, pra bazave fetare, shariatike të fesë, edhe rregullave procesime përfituese, se si mi nxjerr dispozitat për këtyre teksteve, për Kur'anit dhe për Sunetit. Dhe këto pra ata e arrin përmes pasimit edhe ndjekës që e bëjnë pra fjalëve që kanë ardhur prej apo interpretime që kanë ardhur prej sahabeve, po edhe prej tabinëve, pra gjeneratës mas sahabeve, dhe Allahu e di më mirë. Inshallah, në dersën e ardhshëm ose në dersën e ardhshme do të vazhdojmë me akuza të tjera. Po në radhë është akuza që i bëhet Sheikh Albani që ai nuk ka pas dietar. Po tek cilët ka mësuar. Po kuptohet edhe kjo një akuzë qëllim keqe, por më tregu se mendimet në cilat kanë ardhur Sheikh Albani janë mendime shadhe, pra të izoluara për shkak se nuk ka mësuar te dietar. Dhe ai që nuk mëson te dietar, pra siç dihet vjen me kësi mendime, mirë po edhe kësaj inshallah do t'i përgjigjemi në dersën e ardhshme, Allahu dhe më mirë.